Meli nuk e haron as sot tetologën Raimonda Bulku udhëton në Tushemisht për këtë foto. Raimonda Bulku, një nga aktoret e dashurat publikut shqiptar, e cila gjithashtu ka spikatur me rolet kinematografike, ka udhëtuar drejt Tushemishtit. E kur themi Tushemisht, si mund të largohemi pa bërë një foto me tetologën, ashtu siç ka bërë edhe Raimonda Bulku. Në Tushemisht me Violetën e dashur e respektuar, mall ka shkruar aktoria në postimin e saj në Instagram. Kujtojmë se Raimonda Bulku ka luajtur krah Violeta Manushit, një ndër rolet e saj më të spikatura Melin. Violeta ishte gjithashtu një ndër komeditë e saj të paharuara, me të cilën kujtohet edhe sot tetologën.